përshëndetje miqtë Prizmës. Dje përfundoi seanca e famshme emocionit për qeverinë e Albin Kurtit. Sigurisht është kot me rëmtashi me fjalimet aty si ato reale, normale, të drejtë për drejta, por edhe ato patetizma fjalimesh parlamentare që i ngjajnë edhe ose kanë filluar t'i ngjajnë pak edhe fjalimeve tona në kuvendin e Shqipërisë. Gjithsesi gjen edhe me mënyrën e të thënit, gjen akoma të drejtë për drejtën në kuvendin e Kosovës. Por patetizma pastaj edhe pjesë të ignorancës letrare edhe mediatike edhe aty i gjen me tonelata si kundër i gjen edhe kene. Ajo që më bën përshtypje është modeli i Albin Kurtit. Fakt erdhi për të ndrequr punë. Dhe erdhi duke pasur një mandat të dyshueshëm. Te ky person shifet qartë që mendon jo atë që është realiteti. Albin Kurti është e qartë që kujton se ka marrë 20%, 50% votave të kosovarëve. Mendon se ka marrë 60% konsensusit. Dhe flet në mënyrë të tillë sikur konsensusi ideor, konsensusi shoqëror përkon me konsensusin e votave, ndërsa demokracia në fakt nuk është konsensus ideor, është praktikisht është marrveshje votash. Dhe Albini nuk ka shumë më tepër vota se sa lidhja demokratike. Ka shumë më pak se sa i duan për të qenë me konsensus. Dallohen shumë pak nga njëri tjetri, pra ka një qeveri të dobët që në fillim. Me një marrëveshje të dobët që në fillim sepse lidhja demokratike e Kosovës është po aq fajtore ose ka mundësi të jetë edhe më tepër fajtore, edhe pse nuk ishte në pushtet në kohët e fundit me Partinë Demokratike ose me Ramushin, në këto 20 vite që ka ai që mund të konsiderohet shtet në Kosovë, shtet pa sovranitet sigurisht, por shtet. Dhe në këtë pikë ishte i qartë prandaj edhe para disa kohësh vura një limit, 100 ditë. Në fakt as 100 ditë nuk shkuan sepse filloi arroganca nga të katër anët dhe filloi dallimi esencial që ka midis lidhjes demokratike dhe vetëvendosjes. Janë krejtësisht parti në themel të tyre të ndryshme nga njëra tjetra. Dhe ky është i gjithë problemi i madh. Problemi i dytë i madh që në fakt është problemi real i vërtet e pash qartë te një fjali e vetme e Albin Kurtit, i cili në nervat gjysëm të përmbajtur ati tha shtëpia bardhë dhe shtëpia e gjelbër. Tashti këtu Albin Kurti duhet kuptoj që ka gjithmonë dal nalu bek se ka hendek. Albin Kurti kujton se Shtetet Bashkuara të Amerikës janë një vegim që zgjat sa mandate një presidenti. Ose nuk e ka kuptuar këtë gjë, ose është ignorant politik, ose është një djalë i llastuar, kapriços, që kujton se politika ka kapriçon në vend të parë dhe gjithë të tjerat vinë mas saj. Në fakt politika është politikë. Albin Kurti kujton se me fjalët që tha që më tha, shkojmë në shpit bardhë dhe heqim qafe Serbin, do t'i bëj keq dikuj, ose do sqaroj një problematik. Në fakt nuk bën asgjë tjetër, vetëm se tregon se nuk ka kuptuar asgjë, as një historinë e vjetër, as të mesme, as të re, për mi shtet formimin e kombit shqiptar. Nuk ka lexuar asgjë si është bërë shtetë formimi i Shqipërisë, nuk i ka kuptuar si ka mbetur Kosova jashtë, nuk ka kuptuar se çfarë kanë bërë kancelarit për gjërat të tila,
dhe për më tepër nuk do të kuptoj, sepse është inteligjent për ta kuptuar, se si funksionon kur ti nga një opozitar, edhe aty kapriços me një mall, por dha ç'ta themi, cop, bësh një kryeministër. Për më tepër, një kryeministër që nuk ke më tepër se 10.000 vota nga partia tjetër. Kur nuk ke atë që ka kryeministri i Shqipërisë, të gjithë tepsinë në dorë ti, të cilën e ka kërkuar, edhe e ka marrë. Kjo tash është një nga marrëzit e jashtëzakonshme. Një person i tillë nuk ka si të jetë i dobishëm për Kosovën, është i dëmshëm. Një kombëtar, një që do që të jetë komb i mirë, në shumë raste arrin të bëj kompromiset më të vështira të jetës. Dhe pikërisht një kombëtar, një njeri me vizion. Por çfarë vizioni mund të shohim ne ke Albin Kurti, kur thot për shpinë e bardh, s'ka shtëpi të bardh, s'ka shtëpi të gjelbër, që më largon, bën atë supernacionalistin. Kur e di shumë mirë që shteti që ka sot, mundësia për të qenë kryeministër, nuk është vetëm me gjakun e UÇK-s, edhe me kontributin e Ibrahim Rugovës dhe Lirës Demokratike, edhe me kontributin e ti, po në rrallë të parë, është me vullnetin e jashtëzakonshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, presidentëve të saj, që dje ishin për ta vendosur me armë, me luftë, me forcë, sot mund të jenë edhe me para. Kështu është Amerika, kështu është formuar, dhe kështu mund të veprojë. Por që në fund krejt zgjidh problemin. Nuk ka shtëpi të bardhë dhe shtëpi të gjelbërt, edhe me ngjyra tjera, është një shprehje thellësisht ignorantësh politik, të llastuarish, por dhacësh politik, dhe njerëzve që nuk i bëjnë mirë Kosovës. Absolutisht nuk i bëjnë mirë Kosovës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbetet jo vetëm aleati më i madh dhe superfuqia më e madhe, por shteti që ka interesat më të përbashkëta jo vetëm me Kosovën, por kryesisht me kombin shqiptar. Në qoftë se duhet dhe donte ta pranonte këtë gjë Albin Kurti, nuk do ta deklaronte, nuk do ta përmendte dhe nuk do ta deklamonte në atë mënyrë atë fjali idiote, e cila definitivisht nuk i hap asnjë lloj rruge një njeriu të tillë si leadership. Kjo është mungesa më e madhe e leadershipit. Kam kujtuar se një leadership të tillë të dobët e kishte vetëm Ramushi. Jam zhgënjur. Këtë tash e ka në kuror, në kulm, Albin Kurti.